Presidentet e 6 vendeve të Ballkanit perëndimor dhe ata të Kroacisë, Slovenisë nuk arritën të merren vesh për një deklaratë përbashkët rreth kufive të vendeve të rajonit për shkak të qëndrimeve tërësisht të ndryshme të Kosovës dhe Serbisë. Kjo çështje është pjesë e diskutimeve në takimin e presidentëve të rajonit të Ballkanit perëndimor, i njohur si procesi Brdo-Brioni, një nismë e Slovenisë dhe Kroacisë si shtet anëtar të Bashkimit Evropian, që synon forcimin e bashkëpunimit rajonal dhe nxitjen e dialogut politik midis rajonit të Ballkanit dhe bllokut 27 anëtarësh. Gjatë muajit kaluar u ngritën shumë debate pas shkrimeve në mediat kroate e bosniake për një dokument jo formal i njohur si non-paper, me siç thuhet propozimin për ndryshimin e kufive në Ballkan. Por çështja nuk u përfshin në deklaratën e përbashkët pas takimit të sotëm për shkak të kërkesës së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, që në tekst të përfshihet angazhimi për mos ndryshimin e kufive të njohur nga Organizata e Kombeve të Bashkuara, por një qendrim i tillë është kundërshtuar nga presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, me që një formulim i tillë do të nënkupton të njohin e Kosovës brenda kufive të Serbisë. Recimo da je agenda kosovske predsjednice Osmani bila nešto ambicioznija i da su... Të themi agenda e presidentes Kosovës Vjosa Osmani ishte më ambicioze dhe përshak të kundështimit të Serbisë, disa pjesë u deshte lijen jashtë. Ky është një kompromis. Ne jemi këto të ndihmojmë shtetet që janë në proceset integruese. Problemet dypalë që nuk mund të zgjidhen në kuadër të procesit Brdo-Brioni, tha presidenti kroat Zoran Milanović. Presidenti Sloven, Borut Pahor, vendi i cili do të kryesoj bashkimin Europian nga Niko Riku, tha si kjo qështë i hoqë nga deklaratën, ndërsa riteksoj kundërshtimin e tim dhe gjdo ideje për prekje të kufive. Me që thate, presidentit miratua një deklarat që ka në thelb thirit për integrim të shpejt të Balkanit në bashkimin Europian. Mora Europska Unia pospeshit proces shiritve, i bëjmë thirrje Bashkimit Evropian që të qaset Ballkanit Perëndimor si një tërësi, tha presidenti sloven, duke theksuar se bloku duhet të përshpejtojë procesin e zgjerimit, ndërsa vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të përshpejtojnë reformat. 6 vendet e rajonit, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Bosnia, Malizi dhe Serbia aspirojnë antarësimin në Bashkimin Evropian. Aktualisht Malizi dhe Serbia në pritje të hapjes së kapitujve të rinë negociatat në Bashkimin Evropian, ndërsa Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë në pritje të fillimit të këtyre negociatave. Por çështja ka ngecur në kundërshtimin e Bullgarisë për hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe kjo ka bërë që të psojë edhe Shqipëria, e cila ka përparuar në rrugën e saj drejt bllokut së bashku me Shkupin. Kosova është e fundit në proces, ajo pritet të vazhdojë bisedimet me Serbinë në pjesën e dytë të muajit qershor. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës të shpallur në vitin 2008, por të dyja palët janë të detyruara të kërkojnë një marrëveshje normalizimi si kusht për integrimet evropiane. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi.